Kishte dyshime nëse do zhvillohej jashtë Shkodrës apo jo faza përgatitore e ekipit të vllaznisë, por administratori i këtij klubi Neritan Kalamishi ka bërë ditur se ajo do zhvillohet diku jashtë vendit, por pa saktësuar vendin se ku. Njeriu që firmos për gjithçka në këtë klub, po ashtu i është përgjigjur edhe një herë pyetjes nëse ekziston mundësia që skuadra të shkojë për stërvitje në Zlatibor të Serbisë. Momentalisht nuk e kena fiksuar hala, besoj se nuk është aq pikë e rëndësishme, por si një kamping do ta gjejmë pa problem. Malizi afron shumë të tillë. Zlatibori ka poshtë si rezultat edhe i presionit të tifozave ultras, nuk e priten mirë. Ne ja plotësuam dëshirën, nuk do të çojmë Zlatibor. Ndërkohë burime pranë këtij klubi saktsojnë se pistat e mundshme janë dy, pikërisht në Malë të Zi, në qytetet e Nikëshiqit dhe Cetinjës, qytete këto që ofrojnë klimë të freskët, të përshtatshme për stërvitje me ngarkesa të larta fizike. Kuqeblut mendohet të udhtojnë drejt Malit të Zi në ditët e para të gushtit dhe do të qëndrojnë atje për një periudhë 10 deri në 12 ditore.